Shkollat e komunës së Gjilanit nxënësit prindrit e mosimdhënësit në prag të sezonit të dimrit nuk kanë nevojë të shqetësohen për ngrohje. Kështu ka thënë i pari arsimit në këtë komunë Nazim Gagica, sipas të cilit janë marrë masa me kohë për sigurimin e lëndëve djegëse për të gjitha shkollat. Kemë bërë të gjitha përgatitjet për fillim sezonit të dimrit në përshkollat tona dhe tani më nuk e kemi asnjë problem. Kemë furnizuar me drua aty ku kemi pas nevojë dhe aty ku kemi pas nevojë edhe me pelet varësisht për shkollave se si e kanë në mënyrën e shfrytëzimit dhe të operimit. Natyrisht tani për tani kemi vetëm një shkollë ku duhet të eliminojmë koftorët dhe ajo shkollë është në kuadër të programit për eficiencë në kuadër të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik dhe presim që edhe ato ta realizojmë dhe realisht në aspektin e infrastrukturës pothuajse po e përmbyllim këtë proces duke kriju kushte më të mira për nxënësit tonë. Gagica ka folur edhe për rolin dhe rëndësinë e këshillave të prindërve në përshkolla, të cilat janë në proces konstituimi duke potencuar se zëri i tyre do të jetë i rëndësisë veçantë në harmoni me normativat ligjore të parapara e në funksion të ngritjes së cilësisë në mësim.